Në serial Buri Motrës, por në jetën reale, Nilüfer e fiksuar pas Omerit, e përndjek nga do. Të gjithë e kujtojnë serialin turk Diamante dhe Dashuri, i cili ka mbërthyer me muaj të tërë shikuesit për para ekranit. Çifti kryesor i serialit Engin Akyrek dhe Tuba Bëjkurstun në rolet e Omerit dhe Elifit kanë rrëmbyer zemrat e publikut shqiptar, dhe me historinë e tyre u bën personazhet më të dashur. Dashuria mes tyre ishte në kuadër të serialit dhe brenda roleve të personazheve. Mirë po motra e Elifit në serial, e cila luante personazhin e Nilüferit, mësohet të jetë dashuruar koke këmbë me Omerin në jetën reale. Ajo është Bestem Su Ozdemir. Gazeta Turke raporton se 26 vjeçaria po e ndjek aktorin hap pas hapi në çdo lëvizje të tij që bën dhe po përpiqet që ta josh atë. Burimet e afërta të Nilüfer tregojnë se aktoria ka pyetur dhe miqtë e tij të përbashkët me Omerin, që t'i tregojnë se në cilat ambiente shkon ai.